Ka pasur një debat mjaft të ashpër, le të themi, mes Elisas Piropalit dhe Taulan Ballës. Në fakt një konflikt ky që duket se ka nisur që në momentin që Elisas Piropali nuk pranoi që të ishte në Kuvendin e Shqipërisë për të votuar kundër heqjes së imunitetit ndaj Belinda Ballukut. Për folur mbi këtë temë dhe tema të aktualitetit, kam të ftuar në një lidhje direkte avokatin Romeo Kara. Zoti Kara, falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit ju. Si shikoni këtë replik mes Ballës dhe Piropalit dhe a besoni që brenda Partisë Socialiste duket se sikur ujërat nuk janë më të qeta? Ujërat u bën disa muaj që nuk janë më të qeta dhe besoj ka qenë të parashikueshme. Për shumë nga ne që jemi të vëmendshëm ndaj politikës, po jo për një pjesë të madhe të politikës aktive brenda PS-s. I ka kapur kjo situatë disa të papërgatitur, kurse disa i ka kapur të përgatitur në thojza për t'i hedhur pak benzinë atij zjarri që duket sikur po shuhej domethënë. Ishim mësuar të shikonim një formacion politik të rreshtuar, të heshtur, të kuruar nga pamja e jashtme, por gjithmonë pa debat. Bile deri në abir më të madhe domethënë. Si mund të zhvillohet disa orë aktivitet, qoftë një kongres, qoftë një mbledhje asambleje që është zhvilluar para këtyre muajve, në të cilat nuk kishte as debat. Apo edhe propozime, domethënë, që t'jepnin ndjesinë e një zëri ndryshe, ku ta diun. Kështu që mendoj që nuk kemi të bëjmë jemi në një politikë të një qeverisje shumë gjatë. Nuk bëhet fjalë mbase për një solidarizim rreth vlerave, po bëhet fjalë më shumë për një solidarizim rreth pushtetit. Gara në atë parti, po dhe në partitë e tjera, është përcaktuar tashmë nga vetë kodi zgjedhor, gara bëhet kush të ketë përkraje në liderin e partisë. Dhe këtu, liderët e partive, po sidomos Rama, luan me këtë ndjesi që ka establishmenti i PS-s rreth tij, dhe shohim që gara është kush është më besniku, kush është më afër tij, fiton besimin e tij dhe përfiton në mënyrë të përkohshme edhe pushtet për tij. Rama ka luajtur me delegimin në mënyrë të përkohshme pushtetit. Rama nuk fal pushtet, e delegon në mënyrë përkohshme, duke entuziazmuar apo forcuar dhe figura nga hiçi, apo dhe ata që i riciklon her pas here sipas nevojës që ai ndjen që duhet ta bëjë këtë punë. Pra nga viti 2008 deri tani, meritokracisë ja ka lënë vendin natyra instinktive që kanë tani pasuesit për liderin e tyre. Përndryshe, duhet kishin parë një evoluim normal të brezave përgjatë militimit tyre në opozit apo dhe në pushtet, duke sjell gjithmonë rifreskimin në dur në kohën e dur. Nuk jemi përballë këtij fakti, po jemi përballë faktit kush i pëlqen më shumë liderit, kush fiton besimin e tij dhe në mënyrë të heshtur apo përballë kush i bën gropën njëri tjetrit. Për fjalë për ata që janë në skalon e dytë. Të mos harrojmë që jemi përballë në të rast kemi një moment të ri në PS, kur dikush nga pasuesit e Ramës ka arritur të zgjojë edhe vëmendjen e tij po edhe një lloj frike mbase, të shprehur me termin anglisht-shfolzve, njerëz të cilët si duket mbas kuriozit nuk janë aq besnik rreth tij, sa që janë
kur janë pranë tij, apo kur janë përpara kamerave. Me sa duket, jo të gjithë e shohin e trajtojnë këtë gjë mbas kurrizit të tij siç e kanë trajtuar publikisht. Është lëkundër besimit të tij, besoj edhe ndaj Spiropalit, me të drejtë apo pa të drejtë. Unë mendoj që këtij lloji narcisizmi politik nga të dy krahët duhet i vi fundi. Jemi ne që vuajmë. Është mbjellë ideja tashmë që pa Ram nuk ka PS dhe pa Salin nuk ka PD, ideja më e gabuar e mundshme, e cila përbën ato dukurinë e mbajtjes peng nga ana e sjelljes, po flasim, pastaj nuk të trajtojmë dhe nga ana ligjore dhe nga ana e krijimit pushtetit të këtyre personave, po ta quajmë një ngjarje të jashtëzakonshme, një përballje të tillë, siç e theksoni ju, tregon që ne vërtet jemi shumë brapa krijimit të një mentaliteti perëndimor. Ne po kërkojmë të rrisim standardet tona ligjore, shtetformuese e tjerë, ndërkohë që gjitha këto do të vinë si produkt i një politike të radikalizuar të dy partive, të cilat nuk afrojnë as vlera demokratike, por as meritokraci edhe as vlera tjera pozitive, të cilat duhet të përfaqësonin këto dy forca politike. Nuk janë të organizuar as një mendim politik, këto dy parti politike me demokraci, me mentalitet europian, me demokraci nga poshtë lart, po janë të ndërtuara si klane, thjesht pushteti, të cilat natyrisht e marrin peng shtetin kur ato janë pushtet. A është Elisa Spiropali në këto momente revolta ambasadave të huaja lidhur me Belinda Ballukun? Spiropali nuk është shkaku i kësaj krize, kuptohet, por Jo, në kuptimin e kam, avokat, në kuptimin e kam. Jo, nuk është shkaku i krizës, Spari nuk është shkaku i krizës, as shkaku i një qëndrimi, se ka një krizë në raport me faktorin e jashtëm, sidomos ato. Jo, dakord, jo, po them, e kam në këtë trajt pyetjen. A besoni që duke pasur përplasje mes ambasadave dhe Ramës, ambasadat kanë punuar me Elisa Spiropalin që të ketë një qëndrim ndryshe nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste? Duhet t'jeni të bindur, domethënë, dhe unë mendoj që në pyetjen tuaj ka një konstatim për mua të vërtet. Ne besojmë që është e vërtet, pavarësisht që duhet ta kemi me fakte shkruar apo të vizuar etj, nuk ka rëndësi. Ambasadat punojnë në këtë mënyrë që unë po ja u them tani se kemi kontaktet e duhura, ata kur nuk arrin dot të bindin një forcë politike apo qeveritare apo një person fuqishëm politik, ata punojnë me gjithë personat të cilët janë vendimarrës, qofshin figura caktuar politike brenda një partie, qofshin ata qeveritar të asaj partie, apo persona të cilët janë zëdhënës të këtyre partive në pushtetin legislativ, për shembull deputet. Me gjithë ata figura për cilat ata mendojnë se duhet punuar, ata i krijojnë kontaktet, i kanë pasur kontaktet, ose i krijojnë kontaktet dhe e përcjellin shqetësimin e tyre. Domethënë, influenca e tyre shtrihet, domethënë, në mënyrë bazike të paktën në këto tre pika, pastaj kanë dhe forma tjera komunikimi. Dhe mund të jetë një ndërhyrje që duket e ngadalë fillimisht, por është një ndërhyrje që gjithmonë ka pasur efekt në Shqipëri. Kur kalojnë disa javë, muaj, domethënë, ajo sjell efektin e saj. Dhe do të shikojmë që në një moment caktuar do të jetë një grup deputetësh apo drejtuesish në Partinë Socialiste
që do të filloj të ketë një mendim ndryshe. A do të jetë ai shpejt sa duam ne? Nuk e besoj për momentin, por në një moment të caktuar, në një të ardhme të afërt, besoj do të duket që aty ka një mendim ndryshe dhe do të prishet ai kohezioni i atij unitet dhe komuniteti i palëkundur rreth liderit të madh. Qëllimi i Spiropalit mund të jetë, si më thënë Eda, ndyshja e parë, që prit se këtu ka dhe njerëz tjerë dhe jo të gjithë mërziten për to që ndodhin, por ka dhe tjerë që gëzohen, tregon që mbrapa një statukoje në duke të qetë, ka ato intrigat që ka vetë pushteti, si gjithmonë, aq më tepër tek ne. Nuk janë gjërat kaq vaj sa duken në sipërfaqe. Poshtë kërkoj që të zihen diçka më tepër. Avokat, besoni që reagimi i Spiropalit është si shkak i, po themi, largimit si ministre e jashtme, apo ka pasur informacion Rama lidhur me një bashkëpunim të mundshëm me ambasadat dhe prandaj u largua Spiropali? Unë besoj që largimi i saj si ministre e jashtme është si shkak i veprimeve të saj, mendoj unë. Rama të afron kur i krijon bindjen, besoj që je plotësisht dedikuar kësaj tij, dhe të largon kur ka faktet apo bindjen që është shkelur ky qëndrim, ke devijuar nga ky qëndrim. Për këtë kam bindje të plot. Nga njerëzit që ka pasur poshtë vetes, nga po të shohim mënyrën se si është larguar trajtuar Ahmetaj edhe të tjerë, po Ahmeta është ai i cili ka folur edhe për sjelljen e tij. Analiza do të na çojë që nuk foli Spiropali pse u largua nga ministre, por është larguar për arsye se ka humbur besimin e tij. Dhe që ka humbur besimin e tij, mendoj që ka kryer disa veprime. Ne kemi drejt mendojmë që duhet të jenë këto takime. Ishte ministre e jashtme, ka pasur të gjitha mundësitë për të pasur kontaktet e duhura me personat e duhur. Kemi parë vizita që janë bërë Shqipëri nga ministri i jashtëm Gjerman, po s'është vetëm ai, i cili në mënyrë demonstrative takoi vetëm Spiropalin dhe kryetarin e strukturës prokurorisë posaçme, po jo kryeministrin. Kështu që mund të jetë kjo një nga shkaqet, po unë mendoj që besimi mes tyre është lëkundur. Avokat, çfarë ndodh tani? Do kemi ndonjë ndryshim në Partinë Socialiste? Pra, është fillimi i një fundi të zotit Rama, apo është thjesht një, po themi, lëvizje siç ishte lëvizja e Blushit, lëvizja Arben Mala, që pavarësisht gjithave, edhe pse të respektuar për lëvizjen, nuk arritën dot që të rrëzonin zotin Rama? Shiko, Blushi bëri një lëvizje më dinjitoze, domethënë. Ka dalë hapur, e paralajmëroi, mblodhi një grup rreth vetes, por problemi i tij është që nuk e çau dot binomin PS-PD. Nuk, në atë kohë ishte edhe LSI-ja, megjithatë këto dy parti të mëdha ai nuk i çau dot. Kjo tregon që këto parti kanë një forcë, ka një kolateral forcë edhe tek njëra tjetra, nga mënyra se si e kanë ndërtuar pazarin politik. Kurse deklaratat e Ahmetajt tregojnë që këto parti kanë dhe një stabilizator force tek oligarkët mbas tyre. Në një emision tjetër besoj do ta sqaroj edhe këtë, pse e them, pse e lidh në këtë mënyrë. Se edhe ai filloi duke folur kur, sipas asaj që thuhet në Z, ju pren rubinetat e financimit. Nga ata oligark, ku këta politikanë të mëdhej, këta oligark janë presanome të pasurisë të politikanëve më të mëdhej. Unë kam i bindje të tillë edhe më vonë besoj do të dali diçka më në pa. Dhe në këtë rast nuk kemi thjesht dëshirën për ta konkurruar Ramën direkt me një politikë klasike siç e bëri Blushi.
Këtu pati një nxitim për shprehur një qëndrim ndryshe mbase apo një shfaqjen e egoizmit të bërjes qefit që po ndodhte një zhvillim i tillë, që për Ramon ishte një shqetësim shumë i madh, por jo për gjithë ata që janë rreth tij, mund t'i duan njerëzit që do ai. Pra, ishte një qëndrim ndryshe. Deri tani, unë e kam thënë si me të qeshur, Spiro Pali promovoi Skënderbeun deri tani tek ne, po erdhi një moment që takoi Hamzain. Kështu që ka qenë mbas edhe një qëndrim, një veprim i papritur i Ramës për Spiro Pali. Spiro Pali ka menduar që aty ku është nuk po shqetëson Ramën, nuk po i krijon kosto në qeverisje, nuk po shqetëson, përkundrazi po bën një paraqitje të justifikuar në raport me faktorin ndërkombëtar, se ministri i jashtëm ka qenë, kryetari i parlamentit ka menduar që nuk mund të shkojë më pak se kaq, po është kënaqur që nga zhvillimet e fundit ra dominanca e Ballukut dhe tani erdhi dita që edhe kjo të vlerësohet si duhet etj. Pra, ato qefmbetjet nxorën kokën përpara kohës. Por nuk besoj që do të kalojë kjo punë kaq e thjeshtë, domethënë. Nuk do të shuhen kollaj problematikat në PS, por do të fillojnë do të shtohen këtej tutje. Ndërkohë Adriatik Faktori ndërkombëtar po punon. Problematikat që po hapen po tregojnë jo ne që i kemi ditur dhe i kemi paralajmëruar, po dhe faktori ndërkombëtar, po dhe popullatës në tërësi po tregojnë një pamje të pabesueshme të realitetit politik në raport me antiligjin, në raport me përvetësimin e parave publike, të rënimit të besimit tek establishmenti politik tërësi, kësaj mazhorance, por dhe strukturave shtetërore të cilat paguhen për të rritur besueshmërinë. Për shembull, sot kemi në kohëta më të ulta policinë e shtetit. Sistemi i drejtësisë është në një kolaps plot. Pra ti mund të fitosh një gjyq caktuar dhe arsyetimi i vendimit zgjat me muaj. Kjo është përtej çmendurisë. Edhe me shumë problematika tjera. Pra, ka një rrokopuj guri, e cila do vi një moment që do të marrë një nxitim drejt objektivit final, që është kriza e madhe, dhe këtë e shohim që në këtë moment ka disa lëvizje të shpeshta të Ramës për të frenuar krisjen e madhe që ka filluar, por unë besoj se kjo mazhorancë dhe bashkë me këtë mazhorancë edhe minoranca e cila është thjesht një ish pozit, asgjë më tepër, me shumë pak dekoracion të ndruar, e kanë përmbushur misionin e tyre historik, dhe tashmë jo që s'mund të zgjidhin problemin, po janë vetë problemi. Pra, po mbjetojnë duke mos lënë mundësinë që të ketë alternativa të reja. Rama në të rast po zhbën çdo alternativë brenda PS-s, dhe të dyja bashkë po mundohen të mos lejojnë daljen alternativat e reja konkurruese. Ti je sigurt që në moment do të ketë një alternativë besueshme jashtë këtyre dy partive dhe faktori ndërkombëtar do të mbajë tjetër qëndrim. Deri tani të dyja forcat politike kanë arritur me sukses që përtej atij debatit ose retorikës thjesht demagogjike që kanë me njëra tjetrën, të instaluar si luftë politike, mbas në backstage, mbas skenës, janë dakordsi plot që të mos lejojnë asnjë faktor të ri serioz të konkurrojë qëllësinë e tyre politikë.